Ende nuk ka një konfirmim zyrtar nëse policia u ka përcjell dhomave të specializuara informacionet e kërkuara me urdhër të gjykatësit të procedurës paraprake Nikola Giu. Në urdhrin e nxjerrë më 8 tetor dhe të publikuar 3 ditë pas në gjuhën angleze, gjykatësi Giu i kërkoi policisë informacione lidhur me autorizimet dhe kapacitetet e saj, ndër të tjera për të zbatuar kushtet që kanë të bëjnë me lirimin e mundshëm të përkohshëm të Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit. Në pikën 10, urdhri obligon policinë të dorëzojë informacionin e përcaktuar në shtojcën konfidenciale brenda 2 javësh pas njoftimit të përkthimit të tij në gjuhën shqipe. Megjithëse versioni i përkthyer mban datën 13 tetor dhe përkundër insistimit të televizionit për disa ditë me radh, policia nuk tregoi nëse i ka kthyer përgjigje gjykatësit Giu. Në një varg komunikimesh, përgjigje të qartë nuk dhan as dhomat e specializuara të Kosovës. Pa treguar nëse kanë pranuar informacionin e kërkuar, më 26 tetor ky institucion theksoi afatin prej 2 javësh. Pas pranimit të parashtrimeve të palëve, përfshirë parashtrimet e policisë së Kosovës, gjykatësi procedurës paraprake do ta bëjë rishikimin e mbajtjes së të akuzuarve në paraburgim. As më 27 dhe 28 tetor, dhomat e specializuara nuk treguan nëse kanë pranuar përgjigje nga policia. Nëse dhe kur ndonjë informacioni më tejshëm për këtë çështje është i disponueshëm dhe publik, ai do të publikohet në faqen e internetit të VSK-s, duke pasur parasysh se të gjitha dokumentet publike janë të disponueshme në faqen e internetit të VSK-s. Bazuar në datën e publikimit të versionit të përkthyer në gjuhën shqipe, e mërkura e 27 tetorit ka qenë dita e fundit kur policia është dashur t'ia dorëzojë informacionin e kërkuar gjykatësit të procedurës paraprake, Nikola Giu.